Ushqimi i duhur u siguron fëmijëve proteina, vitamina dhe minerale që janë të nevojshme për zhvillimin e kockave, muskujve, organeve dhe indeve të shëndetshme. Fëmijët janë zakonisht më aktiv se të rriturit dhe ka nevojë për energji për të plotësuar nevojat e tyre për aktivitet fizik dhe lojë. Sa më shumë fruta dhe perime, aq më mirë. Reduktoni marrjen e drithrave të përpunuara dhe proteinat janë shumë të rëndësishme.